Do të flasim për këtë çështje, do të jemi në lidhje të drejtë për drejtë me zotin Nebil Çika, gazetar dhe ish-drejtues i shoqatës antikomuniste të përndjekurve politik të Shqipërisë. Zoti Çika, përshëndetje. Përshëndetje. Pse ka dështuar politika shqiptare në këto 30 vjet të ketë një ligj që ndalon përdorimin e simboleve të komunizmit? Pyetja është shumë e drejtë dhe përcaktimi juaj është shumë i drejtë dështim. Është një dështim i politikës shqiptare, por do të thosh që janë veçanti i gjysmës politikës shqiptare, ose asaj pjesët politikës shqiptare që ka marrë për sipër, pra ka lindur si një forcë antikomuniste në Shqipëri, dhe ka marrë për sipër përmbysjen e komunizmit, edhe pastaj dekomunistizimin, dënimin e krimeve të komunizmit dhe gjëra të tjera që lidhen me pjesën më të errët të historisë tonë kombëtare, diktaturën 45 vjeçare të komunizmit dhe të komunizmit në Shqipëri. Unë mendoj që ka dështuar për disa arsye, por e para që mendoj unë është se ka pasur një mungesë të vullnetit politik për të dënuar krimet e komunizmit, i cili ka ardhur në fakt për shkak të konfliktit interesit që jo vetëm partia trashëgimtare, po të themi e komunistëve, Partia Socialiste e Shqipërisë, që siç e dini, po themi dhe gazetar, në vitin 1991 vetëm ndryshoi emrin nga Partia Punës së Shqipërisë në Parti Socialiste, duke garantuar kështu edhe de jure vazhdimsinë komuniste në Shqipëri, por në mënyrë të veçantë nga ajo parti e cila e ka marrë për sipër dhe në mënyrë të veçantë ka marrë votat e viktimave të diktaturës komuniste, e familjeve të përndjekurve politik dhe në përgjithësi të gjithë shqiptarëve antikomunist. Pra, ka qenë detyrim moral, politik, elektoral, ligjor i Partisë Demokratike për të bërë dekomunistizimin e Shqipërisë në të gjitha aspektet e saj, duke filluar nga dënimi i krimeve të komunizmit e deri tek ndalimi i simboleve të komunizmit apo i propagandës komuniste në Shqipëri. Nuk ka pas votat e nevojshme apo nuk ka pas vullnetin e duhur për ta bërë këtë gjë? Shiko, ka pas votat e nevojshme. 92-shin për shkak kur ishte momenti, ajo ka pasur 70% të parlamentit. Po edhe në 2005-ën kur erdhi në pushtet i ka pas prap ato. Unë mendoj që ka munguar vullneti politik. Ka pas përpjekje sporadike, dënimi i disa antarëve të drejtuesve të lartë Partisë Komuniste Shqiptare, pra diktaturës komuniste, por edhe të sigurimit shtetit, në vitin 1995 më shumë ishte një iniciative e të përndjekurve politik, pra e një aneksit të shoqatës të përndjekurve politik që u përpoj të dënon të krimet e komunizmit dhe gjenocidin Shqipëri, ju e dini që u dënuan drejtuesit më të lartë Ramiz Alia dhe tjerë, por vetëm një vit më vonë, nga pas revolucionit komunist në 97-ës, ata u liruan, madje dhe u shpërblien 3 herë më shumë se sa viktimat e tyre, edhe i morën këto parat në dorë. Dhe që atëhere, përpjekja për të dënuar krimet e komunizmit ka përfunduar. Ne të përndjekurit politike dhe antikomunistës shqiptarë në përgjithësi, shpresuam që në vitin 2005 Partia Demokratike do kishte një reflektim edhe për shkak të asaj që ajo hoqi nga komunistët shqiptar në revolucionin, po themi në kryengritjen, rebelimin komunist të vitit 1907. Ne menduam që drejtuesit e saj, trupa e saj politike, do të kishte marrë më në fund vesh se ç'ishin komunistët, por përgjithsisht ndodhi e kundërta. Pati një përpjekje në vitin 2007-2008 për të bërë një ligj për lustracionin, por edhe ai dështoi pasi gjykata kushtetuese, e para ligji u bë gjysmak se përjashtonte ministrat, po themi antarë të qeverisë Enver-Hoxhës dhe të qeverive komuniste, dhe dënonte bashkëpunëtorë apo mësuesit, po kjo është një tjetër gjë, por ai shkoi në gjykatë kushtetuese dhe gjykata kushtetuese me shumicën e saj në konflikt dhe si e rrëzoi. Por nuk mund të ndodhë, dhe këtu besoj që ka mungesë vullneti politik, se ishte po kjo forcë politike, po themi Partia Demokratike, që kishte emruar shumicën e antarëve të gjykatës kushtetuese. Nëse ti çon autor të krimeve në gjykatën kushtetuese, çon komunist dhe pastaj çon një ligj për dekomunistizimin, sigurisht që ata do të rrezojnë. Po, ka pasur përpjekje për të krijuar një projekt ligj, vetë shoqata juaj ka qenë angazhuar së bashku me Konrad Adenauerin për ta bërë një projekt ligj për këtë çështje dhe për ta çuar në parlament. Çfarë ka ndodhur, ku ka mbetur? Dëgjuam edhe një deklaratë të Zotit Basha në 2017-ën që thotë po bëhet një ligj. Pse nuk është depozituar akoma në kuvend?
Degrata është pikrish për atë projekt ligj, ishte një iniciativë në fakt e Zotit Basha, u mbështet fort nga ne dhe nga Korada Denauri e cila angazhoi ekspert të CDU-së së Gjermanisë, ata kanë një përvojë shumë të mirë në dënimin e krimeve të nazizmit dhe të komunizmit, ne e dim që Gjermania i ka kaluar të dy këto diktatura, njëre gjitha pasaj gjysme e saj, unë kam qenë pjesë e grupit punës, Zoti Enkeleda Libeaj, i cili doli dhe sot deklarat dhe besoj që për të ligj fori dhe qojnë në parlament, ligju u pregatit në momentin që do të qojnë në parlament për hesapet saja, po për interesat politike dhe për strategjin politike, Partia Demokratike vendosi që të dilte nga parlamenti, pra edhe ligju nuk shkoj. Por në takimin që ne bëm në gjatë fushatës elektorale me Zotin Basha, unë i kam kërkuar atëherë në cilësin e kryetarit për një kërë politikë antikomunistë, që ligji i parë që Partia Demokratike duhet të çonte në parlamentin e Shqipërisë, po themi, qoftë edhe në qoftë se do fitonte zgjedhja, por nuk do të fitonte si doli, duhet të ishte ligji i bërë tani më gati, i bajtur në arshivat e Partisë Demokratike, duhet të ishte ligji i parë ose projekt ligji i parë që Partia Demokratike do të çonte në parlament. Ne jemi bindur që është pak e vështirë ta kalosh, se ke përballë një parti trashëgimtare të Partisë Punës Shqipërisë dhe të Komunistëve, por gjithsesi përpjekjet duhet të vazhdonin dhe unë shpresoj që të paktën nga këtë rast, siç tha zoti Ali Beaj, këtë ligj apo diçka tjetër, një iniciativë tjetër duhet ta çojnë në parlament, duhet të këmbgurin kjo që kjo të kalojë. Edhe një koment të shkurtër, a mendoni se ka ndonjë vlerë të kërkosh ndonjë mas në parlament për deputetin socialist Bujar Çela, i cili sot tregoj në fakt që ka atë bindje, është bindja e ti. Shiko, është shumë interesant dhe besoj që ndajmë të njëjtin këndë vështrim. Ato pastaj masat janë, se qa masat do marrë është nga deputet se heqë. Nuk jam dakord edhe me artikulimin e Partisë Demokratike, sot gjoba konferencën për Shtip, që këta janë nostalgjik të komunizmi. Në fakt, këta janë komunist. Janë komunist dhe jo vetëm me, po themi, me deklarimin, po me po themi urimin me fotografinë e Enver Hoxhës, po e shprejnë komunizmi e tyre dhe në shumë ligje që bëjnë. Qasje të kanë me ndaj pronit, ndaj fjallës lirë, ne edhim jemi gazetarë, u përpoqen të bënin një ligjë për media që të blokonin fjallën e lirë. Pra në, po të ashojsh vetë vëpindarin e parlamentit, të qeveris, të institucionet tjera shtetrore, të Shqipëris, që nga kryetari shtetit të gjitha, kanë tendensa të, jo edhe të nostalgjisë, po edhe të të në veprimtarinë e tyre të përditshme kanë një trashëgimi ose një mentalitet të theksuar komunist. Pra këta janë komunist. Dua të theksoj një moment ai shumë i sinqert, jo vetëm tek shfaqja e Enver Hoxhës, po sidomos te reagimi që bëri mbas reaguan deputetët e tjerë. Ju kërkoj ndjes që po përdor terminologjinë e tij, por ai ka të drejtë kur thotë që ne të më falim dëgjuesit dhe ju zonjë nderuar kolegja ime, por nuk gjej fjalë tjetër për ta përshkruar, deputeti komunist apo deputeti socialist Çela si e ka thënë, ka shumë të drejtë na thotë, për 30 vjet ne nuk kemi mundur t'u bëjmë asgjë komunistëve me gjithë krimet e mëdha, me gjithë katastrofën që ata i kanë sjellur dhe i sjellin çdo ditë kombit dhe popullit shqiptar. Zici, ka faleminderit shumë që ishe me ne. Edhe unë ju falenderoj.